أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فلم دريمي من ترسي تقن وتم الله تمدريشم صلوات دمي محمد صلى الله عليه وسلم شوكت تيذا فاميليا ذا تتشى أباصل مثمين ديرين ديتن اكيامتت ندرسي نسان شم دوت ندالمي مدسا پر انجاريه وذا فيال وذا چه يكاثون نيوني پر تابعين وذا مي ماض نكوهن وذا اتسلي تشوت سعيد ابن مسيب رحمه الله. سعيد ابن مسيب نزانسي مي ماذ ابو هريرس نزانسي مي ماذ ابو هريرس ذاندري ابو هريرس رضي الله عنه اتسيلي كوريك اشتباسك فار انترسيمي كابر مسيمي نفس صلاه سبحانه وتعالى كشتمارتوة مفايز نفت ديتار اتسيلي منت تاكونسيدرو امسا كاتشين امانيتي ادتوريس emanet i dituris i cili ka tregu në dëvërtet se si duhet me qenë djetari, si duhet me konë hoxha, si duhet me konë një bur musliman i drejt udhëheqës i zemrave të muslimanve e jo udhëheqës i trupave vetëm, udhëheqës i zemrave të muslimanve, i cili rahimahullah rjedh nga fisi Kurashit, prej fisit Banu Makhzum, babaj vet është quajt Hazen ibn Abi Wahb ibn Amr ibn Aidh ibn Imran ibn Makhzum, pra prej një prej familjeve më të njohura Kurashite. Saqë gjyshi vet ishte takuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e kishte pyetur Muhamedit alaihi salatu wasallam si quhesh. I kishte thonë Hazen, që në gjuhën arabe do me thonë Hazen i mërzitshëm. Edhe i tha i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ti nuk je Hazen, bel ente sehlun, ti je i lehtë. Po i tha, o i dërgumi Allahu, neve që ashtu njerëzit në thirin edhe më njofi njerëzit si tilë, thotë se Sa'id ibn Musayyib, një piti, fa ma zale fina l-hazunijetu ila l-an, kam bet të na e mërzit shmja në fisin ton prej asaj kohë kur nuk e ndroj emrin gjyshje. Dhe kjo është dobi për ndryshimin e emrave me kuptim të keq. Ndryshimin e emrave me kuptim të keq ka qenë sunet i Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallem, kur takohet me njerëzi me njoftu me emra edhe mi mojtë men emrat, andaj edhe kanë ndikim emrat, emrat që na i bartim kanë ndikim. Dhe duhet pas kujdese si ja vendosim fëmijëve ton emrat. Andaj edhe Saidin, babai vetë kishte quajtur Said i lumtur dhe i tillë kishte qenë yerhamuhullah, Allah e pas mëshirue. Ka qenë njëri prej fuqahave 7 të njohur kur ka vdek Abdullah ibn Abbasi dhe Ibn Zubejri dhe Abdullah ibn Amri dhe këto sahabitë dishëm prej të vegjëlve nga sahabët, i kanë zavëndësu 7 prej djetarve e ndërto ndër më të mëdhit ka qenë Sa'id ibn Musayyib rahimahullah. Sa që në kohën e vetë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë marrë fetva prej Sa'id ibn Musayyib, më në me kuptu se për çfarë buri në duke fol, ka qenë tabiin, nuk ka qenë sahabi, dhe njëni ndër më të mëdhit prej tabiinve. Sahabët kur kishin ndonjë mesele prej meseleve që nuk e kuptonin dhe nuk e dinin, shkojshin dhe pyetshin Sa'id ibn Musayyib irhamuhullah. Andaj Lazer, vullneti i lartë, ambicet e larta e bën njeriu që ti ka përcen, ti kalon në dituri edhe njerëzit të cilët ndoshta kanë jetuar në kohën e dërguimit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tillë kishte qenë Sa'id ibn Musayyib, ku thonë dietarët e kohës vet, në kohën tonë në Medine kur shtiheshin njerëzit në fetfa kush mos me dhanë,
kur shtiheshin njerëzit në fetva, kush mos me dhan, harroni ata se kush me dhan. Kjo është në kohën e sotit. Trendi i kohës sotit është kush me dhan fetva. Trendi i kohës sahabeve dhe tabiinëve, rahimahumullahu jami'an, Allah i pasmëshiroj gjithë, ka qenë kush me ik prej fetvas. Nga se ta ata ka qenë e njohur se kush jep fetva dhe e merr guximin për fetva dhe me i gjiku njerëzit, fe ka të dhubi habi gajri si kin, si kur me uprej pa thik. Dhe në kohën ton, kër është ishin fetfat se kush me pyt, në fond përfundimi ishte të Saidi bin Musajjeb. Allah pas më shirua. Andaj, ka pas rol të madhë në ruajtjen e fes Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe në veçanti o vëzën në ruajtjen e fes Islame me gjithë kënarin që e ka Islami. Me gjithë kënarin që e ka djetari. Andaj thot Ibn Hibbani prej djetarëve muhaddithin, thot kena min sadatit tabi'in. Saidi bin Musajjeb ka qenë prej zotnive, tabiinve, faqih, fetar, wari', njerë që ka pas frikë Allahut, me ibadet të njohur, vlerat të njohura, mu min afqahi ahli l-Hijazi dhe me njohurin njohje të fes nga banor të Hijazit, u a'barin nasi l-ru'ja dhe ka qenë i njohur në shpjegimin e andrave, u ma nudi e bis salati mundhu 40 senëten, nuk është thirë e zani 40 vjetë, vetëm se Saidi bin Musajjeb ka qenë në safin e parë. Nuk është thirë ezani në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm se thot Saidi ibn Musayyib i kum pa 40 vite nuk kum pa unë çafat njerëzve në saf par. Akon çdo herë që ka thirë ezani Saidi ibn Musayyib ka qenë në xhami. Mundi me paramendu se çfarë njeri ka qenë, sepse Ibn Omeri Abdullahu kur kishte ndonjë mesele për ta pyet, mundi me kuptu se Ibn Omeri Abdullahu biri i Omerit radhiyallahu anhu është prej dietarëve të sahabeve, është prej dietarëve më të mëdhtë të sahabeve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kur kishte ndonjë mesele prej meseleve të gjykimit e pyetke Said ibn Musayyib. Nga se më i dishmi për gjykimin e Omerit, edhe të Aliut, e të Uthmanit ka qenë Said ibn Musayyib rahimahullah. Andaj 40 vite apo 50 vite ka qenë në xhami. Wa kana min afqahi an-nas. Prandaj Abu Huraira thënë dietar Islam, kur e ka pa Abu Huraira për çfarë dietari bëhet muhabeti dhe për çfarë besimtari bëhet muhabeti, ja ka dhënë vajzën e vet dhe ka bë dhëndër. Thot Amr ibn Dinar, lamma mata Zaid ibn Thabit, kur ka vdek shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabiti, ka thonë Ibn Abbasi, hakeza jedhebu li ilmu, kështu shkon dituria. Thot Amr ibn Dinari, kur ka vdek në kohën ton, Said ibn Musayyib, 75 vjeqar, kanë thonë, thot edhe na këna thonë kështu, fa hakeza jedhebu li ilmu, kështu shkon dituria. Andat lezër, kur të në arindu një lem për një djetar i vërtet, krenar, edhe mujahid, edhe njeri cili e ka luftu krimin, edhe zulumin, si kur të djetar, duhet të mërzit e zemra. Do të mërzitët zemra, nga se i dërgumi Allahu sallallahu aleyhi wa sallam në ka të regu se Allahu nuk e merë diturin prej tokës duke u haruë prej zemrave djetarve diturin, por e merë diturin prej njerëzë duke vdek djetartë, duke vdek djetartë që janë umena emaneti Allahu në tokë, që janë emaneti Allahu subhanahu ta'ala në tokë, a i tjilë ka qenë Saidi ibn Musayyib. Andaj, Saidi ibn Musayyib ka lindë dy vite pas khilafetit të Umar ibn Khattabit, apo dy vite sa kanë hije në khilafetin e Amr ibn Khattabit, gjasë përmendëm se ka qenë prej nxënësave të Amr ibn Khattabit. Dhe tregon Ibn Sa'd ibn Tabaqat, "Wulidtu li sanatayn madata min khilafati Umar", pasi që kanë kaluar dy vite nga khilafeti Amr ibn Khattabit ku mlind, pra pas ka arrit një kohë të gjatë khilafetin e Amr ibn Khattabit dhe ka qenë hafiz i njohur, ka pas memorie të fortë dhe i ka mbajt mend gjykimet e Amr ibn Khattabit, ndërsa dhjeni vëzër se periudha e khilafetit e Amr ibn Khattabit është periudh e lulzimit e islamit. është periudha e lulzimit e islamit duke i marë të gjitha sferat e jetës, por në veçanti sferën e gjykimit dhe administratës islame të cilën gjaj ka mësue nga Amr ibn Khattabi radhiallahu anhu. Ka qenë në fundin jetës vetë plak
i bukur, i pastërt, me mjekër të zbardhu me të cilën mjekër e kishte ngjyros me kan, dhe kishte bart një turban të kuq me zveti, në vete, dhe kishte lëshu bishtin. Kjo ishte pamja e Said ibn Musaibit, rahimahullah. Dhe përmendëm se kam sue prej një numër të madh të sahabive, ndërto ka qenë edhe Aisha, radiallahu anha. Kam sue të Sa'd ibn Vekasi, të Amr ibn Khattabi, të Zejdi, edhe të Ibn Abasi, edhe të tjertë, por pas kam sue edhe nga gratë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në veçantë nga Aisha, radiallahu anha, për të cilën ka thonë, thuhet se ka thonë i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, khudhu dinakum an hadhihi al-humayra, merrni dinin tuaj prej kësaj humejrës, e cila në gjuhën arabe do të thonë e bardhë, dhe e ka thënë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Aishën radiallahu anha edhe al-humayra, nga se ka pas dituri, wa Salama, dhe nga Salama radiallahu anha. Andaj e kanë dëgjuar një ashtu Osman ibn Affanin dhe Suhaibin dhe Muhammed ibn Maslaman dhe shumë prej sahabëve të mëdhej të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj thënë dietat Islam në kohën tonë, thot Medina, quhej Said ibn Musayyib faqihu al-fuqaha, faqihu i fuqahave, njeriu me i dishëm. Ka ardhur nga Imam Ahmedi rahimahullah se kanë pyetur nxënësit e vet, sikur që Imam Ahmedi rahimahullah ka një dietar që është pyetur për dietart, se a kanë qenë të besueshëm apo jo. E kur kanë pyetur për Said ibn Musayyib rahimahullah, ka thonë: "Wa man mithla Said ibn Musayyib?" E kush ka mundësi me kon sikur Said ibn Musayyib? A për Said ibn Musayyib jeni të kanë pyetur mua? Ka thonë: "Thikatu min ahli al-khair, njeri besueshëm prej njerëzve më të mirë." Dhe ka ardhur nga Saidi, nga Omeri, ka thonë se fjalët që kanë ardhur nga Omer ibn Khattabi për Said ibn Musayyib janë fjalë të argumentueme, pra fjalë që i transmeton Saidi nga Omer ibn Khattabi janë fjalë të argumentueme. Pra pas kemi një numër të madh të fjalëve dietarëve islam që e pas kanë lavdruar më të madhe këtë dietar, sikur që ka thonë: "Me kuhuli tuftu ahle al-ardi jami'a", kam hedhë në gjithë tokën dhe nuk kam gjetë dietar më të madh se ki. Andaj prej njerëzve më të afërt të Khalifa së pesë të muslimanëve me drejtësi, Omer ibn Abdulaziz, që ka qenë stërnip i Omer ibn Khattabit, në kohën e të cilët drejtësia ka qenë në nivel aq të lartë sa se musliman nuk kanë pas kujna me ia dhënë zekatin, prej dietarëve që kanë qenë afër Omer ibn Abdulazizit ka qenë Said ibn Musayyib. Sa që kur ka pas ndonjë ngjarje për gjykat, nuk ka vendos Omer ibn Abdulaziz vetëm se me vendimin e Said ibn Musayyib. Një ngjarje tregon se e ka quajë të dërguimin e vet Khalifja te Said ibn Musayyib me pyet diçka, edhe ai ka është ngrit prej xhamisë, ndërsa se ka pas zakon me shku te Khalifja kur një herë, edhe ka shku në shtëpinë apo në pallatin, në vendin ku ka qenë Saidi, ku ka qenë Omer ibn Abdulaziz. Edhe i ka thonë Omer ibn Abdulaziz Khalifja, ka thonë: "Pas ka gabue i dërgumi jonë, na nuk thonë me arthi, po thonë vetëm me tyje, ka se nuk ka dosh me mundue." Po ashtu ka qenë i njohur me lakpamsien, me menqërin që ka pas, me zbritje në haditheve, e në veçatime me komentimin e ondrave. Dini vëzër se, i dërgumi jonë sallallahu alaihi wasallam ka thonë se 1/4 pjesë e shpalljes janë ondrat. Madje ka thonë sallallahu alaihi wasallam se para kiametit nuk do të mbesin vetëm se ëndra të mira që do t'i shohin besimtarët. Andaj ëndrat kanë vend në Islam. E prej tyre dietarëve që kanë komentuar ëndra si duhet dhe kanë qenë të dishëm ka qenë Said ibn Musayyib rahimahullah, të cilët njëri prej njerëzve në kohën e vetja ka treguar një ëndër. I ka thonë se e kumpa një ëndër ku Abdul Malik ibn Marwani, khalifja i asaj kohe, më ka rëzu në tokë dhe më ka lidh në katër shtylla. Katër shtylla të ndryshme, në tokë më ka lidh durt edhe komt. I ka thonë se Said ibn Musayyib, a je i sigurt se ki pa ëndrën ti? Ka thonë, valla se kumë pa ëndrën. Ka thonë, kusht ka quhe? Ka thonë, së më tregoj. Derisa ja ka komentu ëndrën, ka thonë Abdul Malik ibn Marwani ka me vra këtë njëri,
Khalifja, ka me vra këtë njeri dhe 4 prej bive të vetë do të bëhen khalife. 4 prej bive të Abdul Melikut do të bëhen khalife të muslimanve. Ka shku e ka pyet Abdullah ibn Zubairin, i cili ka pa këtë andër, pastaj ka tregue, ka thonë kjo është e vërtet. Edhe ka ndodhë qështu. Edhe ka ndodhë qështu që dëvritit prej njerëzët ti. Dhe 4 khalife mbrapa kanë ardhë prej Abdul Melik ibn Mërwanit. Kjo ka qenë komenti andrës se Said ibn Musayyib, i cili ka qenë prej djetarve, i cili jo që paska ditë mi zbrit sendet, jo që i paska kuptu sendet, por se Allahu subhanahu wa taala u ka dhënë edhe mençurit të madhe, edhe ibadet të madhe, edhe takvallëk të madh, edhe njohuri ndaj andrave. Ka ardhë njështu nga Ismail ibn Abi Hakem, kale raitu ka anna Abdul Malik ibn Marwan yabul, thot e kum pa në andër, që ke transmetusi Ismail ibn Abi Hakem, thot e kum pa në andër Abdul Malik ibn Marwanin khalifën duke urinu në anën e kibles 4 her. E ka pyt Sejdi ibn Musejibin, ka thonë nëse kipa këtë andër do të thot se do të vinë 4 khalife prej Abdul Malikut. Edhe kanë ardhë 4 khalife prej Abdul Malikut. Po ashtu ka po në andër Hasani djali Aliut radhiyallahu anhu se shkruan në ballin e vet kul huwallahu ahad. Edhe janë gëzu familja vetë, kanë thonë andre mirë. Kanë shkuja, kanë të regu Saidi ibn Musayyib, ka thonë, i ka met edhe pak prej e gjelit. Edhe ka vdek mas disa ditve. Ka thonë, i ka met edhe pak prej e gjelit. Edhe ka vdek mas disa ditve. Njoni prej njerëzve i cili quat Ebi Muhammed, ka shku dhe i ka thonë Saidi ibn Musayyibit, rëajtu ke enni fi dhilli, e kum pa vetën në nëhije, mbrapa kum dal në dilë. I ka thonë, kemë bë kufr. I ka thonë, Said ibn Musayyib, kemë bë kufr. I ka thonë, mirë po, kur dole në djel, nëzirë njërës me zarë. I ka thonë, atëherë, me zarë kanë me që me bë kufr njërësit. Dhe kanë dodhë, vite kanë shkue, dhe se ka shku në luft, edhe kanë zanë do qafira këta, edhe kanë që me zarë me bë kufr, mbra pa është këthi të muslimant mas një kohë, që është lirue, dhe ava ka të regu në gjari njerëzve dhe komentimin e andrës që ja ka dhonë Saidi ibn Musayyib rahimahullah. Njani prej musliman dhe i ka thonë Saidi ibn Musayyibit, e kum pa në andër se më kanë rrë dhantë dhe i kom bajt ndorë. I ka thonë dhe vdesin familja, nga se në andër rranja e dhantë dhe është vdekja e familjarëve. Po ashtu ka të regu se me pa njerëju në andër hurmat, kjo është prej khajrit, mirë është, edhe risk. Dhe po ashtu ka thonë, prej regullave të andrave, se komentimin që të jep një hoqë për andran, është, ka thonë, maksimumi 40 vite. Mbra për 40 viteve nuk realizohet ajo. Maksimumi që mundët me u realizu andra është 40 vite. Ka qenë prej njerëzve që paska në bo ibadet shumë, dhe e paska njoftë Allahun subhanu ta'ala, se që të regumë se Saidi ibn Musayyib thotë, une 40 vite e zanim ka zan në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 40 vite në safin e parë. Mbrapa po ashtu ka qenë prej njerëzve që ka agjeru për dit. Jo një dit, po një dit jo. Ka agjeru për dit, madje edhe kur ishte koha e iftarit, ja binin në shtëpijës vet një sherbet në gjami dhe me çata mjaftonte. Ja binin në shtëpijës vet një sherbet edhe me qëta mjaftonte. Madje, nuk ka marrë të holla për njerëzve kur. Madje, edhe të holla që i ka pas në depone muslimanve të ndara si djetar, kur njëherë si ka marrë atë të holla. Ka vdek se Ibn Musayyib. I ka pas dikun mbi 30.000 dinar. Ka pas dikun mbi 30.000 dinar, nuk i ka marrë kur njëherë prej deposë së muslimanve. Po ashtu, ka pas fjalë të cilat duhet shkruan me ari, nga se këto fjalë kanë lindë prej një dietari i cili ka njoft Kur'anin, Sunetin, Tefsirin dhe jetën. Prej fjalëve të njohura që i ka thonë ma akramat al-ibad, rabt e Allahut nuk janë të nderuar me diçka më mirë se respektin ndaj Allahut. Duke treguar për vlerën që e ka respektimi i Allahut. Me respektu njëriu Allahun subhanahu wa taala, kjo është vlera më e madhe. Dhe ka thonë wala ahanat nafsaha, dhe njëriu më i nënçmum nuk mund të më gjej vetën kurrë
se kur ban gjuna. Wa kefa bil mu'mini nusratan min Allah, dhe mjafton në robit të Allahut ndihmë prej Allahut kur ai nuk i ban gjuna Allahut. Dhe mjafton për ty nëse e sheh hasmin tënd, armikun tënd duke i ban gjuna Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka më mirë për besimtarin se respektimin ndaj Allahut. Po ashtu ka ardhur nga Isa al-Khurusani, tha qala tamla'u a'yunakum min a'wan adh-dhalama. Nuk i ka shëllu musliman të asaj kohë, ojo musliman, mos rini me zulumqar duke i mbush si të juve me shikimin zulumqar. Dijeni vëllezër se dietarë sikur Said ibn Musayyib e kanë ditë shumë mirë se ku janë rrojt e gabimeve të mëdha prej nga njerëzit devijojnë. Nëse doktor të ndryshëm në kohën e sotit e din shkakun e kancereve të ndryshme që ndodhin, apo? Ata e kanë ditë shumë mirë për fejnë e Allahu subhanu wa ta'la prej nga lindin problemet. Problemet neve muslimanve në lindin prej zulumqarve dhe kur ne i shikojmë zulumqarve dhe nuk bëjmë kur gja. Lindin prej shkeljes e drejtave të njerëzve, shkeljes e hududeve të Allahu subhanu wa ta'la. Dhe kur njerëzit pajtohen me atë zulum dhe rinë zbashku, banë solidar me ata, jazgati ndorin asaj, edhe ati atër bëtë këtë problem. Nëndë ka thonë, mos i mbushni sytë e juaja me shikimin në zulumqar, illa bil inkerimin kulubikum, vetëm se duke i refuzu me zemët e juaja, likej la tahbata a'malukum usaliha, që mos të asgjësën Allahu juve veprat. Pra Allahu Gjellu Ala i asgjësën veprat e njerë dhe vëllahi kur njerë i orin me zulumqar, edhe kur nuk i refuzon, edhe kur nuk i ndalë, edhe kur nuk i me përdore, si kur që ka thonë sallallahu aleyhi ve sellem, ndimaj vëllaj në tanë, dhalimen au madhluma, qoft aj nësa zulumqar, qoft nësa është i shkelt, ka thonë nësa është i shkelt e dina, për zulumqarin si me ndihmue, me ja kap dorën, me ja ndalë dorën, kur aj ban zulum me ndalë njëri ju, po ashtu ka ardhë nga Sufjan ibn Ujejne, nga Said ibn Musayyibi, se ka thonë, i në dunja në dhle, dunjaja është endyrë, dunjaja është e preshtë. Wahia ila kulli nadhlin amyal. Dhe dunjaja çdo herë anon ka njerëz më të preshtë, më të fllitur, wa anzalu minha akhdhuha bighayri haqqiha. Dhe më e preshtë në këtë botë është marrja e sendeve të dunjas pa hak. Kur njeriu i merr sendet e dunjas pa hak, çoft ajo emër, çoft ajo shkrim, çoft ajo pasuri, çoft ajo autoritet, e të nxajshmi prej sendeve, kur njeri ju i merë dhe nuk i takojnë ata, kesh prej zulumit. Bi gajri vajhiha, wadhuha fi gajri sebiliha. Thët dhe me i marë ata pa rrugën e vetë të duhur dhe me i vendosë në vendin jo të duhur. Kjo është zulumi me i madhë. Prej, me dresës, se Saidi ibn Musayyib të bëjna me mësu vëllëzër, ata se aj nuk është frigu nga kërcënimi kërcënusër. Nuk ka qenë djetarë që ka pasë edhe në zansa shumë. Nuk ka qenë djetarë që ka pas ushtarë dhe gjemat. Nuk ka qenë njërë politik, asë njëherë. Por se dronja pas kënë pas, khalifet. Njëri i cili nuk është frigu asë njëherë dhe madje këtë gjoj e kanë ditë edhe khalifet. Madje ndonjëherë kur ndonjë guvernator i khalifës ka ba ndonjë vepër prej inatit, si kur që i dhjet se mbretërit dhe guvernatorët edhe kryetarët e ndryshëm dhe njërës të posteve, ato shtijen çdo herë dhe mundohen ndoshta me shpat me u marr krenarin prej zemrave njerëzve, por s'kan mundësi me u marr këtë krenari, në njëri kanë bërë zullum pa dijen e halifës. I ka ndodhur që kushërini i vetë me bërë zullum, i cili ka qenë guvernator i halifës në Medinë, dhe e kanë detyruar me zërë me adhon bejën Abdul Melikut, duke e rreh në për pazar. Saidi ibn Musayyib e kanë rreh në pazar gjatë shkopit, edhe kanë ullë në gomar, ka e prapa, edhe kanë shëtit në përpazar, edhe nuk ka pranua së njëherë. Me a dhonë bejën, Abdul Melik ibn Marwanit, përshak zulumit dhe përshak vazhdimësisë dinastisë, nga se nuk është prej islamit dinastia, nga se nuk është prej islamit dinastia, dhe pse, na ehlisoneti e ndëgjojnë, dhe më nësë është dikush prej khalifeve që s'ka bë kufër. Me por, nuk është prej islamit kjo. Andaj, Said ibn Musayyib, pas ka qenë prej djetarëve që nuk është nënshtru njerëzve, nuk është nënshtru pushtetit, asë njëherë, dhe prej njarive interesante që i ka ndodhë në kone vetë,
ka qenë takimi ati me Haxhaxhin ibn Jusuf al-Thaqafiun, zullumqarin e njohur në Medine. Kur ka kalu në Medine, a konë me babën e vetës bashku ai, dhe ka falë namazin shpejt. E kur ka pa se idi më Musejib duke falë namazin shpejt, e ka marrë një grusht prej dhejut dhe ka gjujt. Namaz. E ka marrë një grusht prej dhejut dhe ka gjujt. Dhe kur ka dhonë selam, Sejidi, kur ka dhonë selam Haxhaxhi, e ka kuptu mesajin. Thot Haxhaxhi, prej asë i ditë e ma nuk janë falë shpejt. Si kur që i dijet ka shumë asë njerëzë që falin shpejt dhe këshirin vetëm me kapërci namazin, thot prej asë i ditë, ma onë nuk janë falë shpejt. Dhe nuk ka ba kur gjo heq. Mëni me paramendu ku shakon Haxhaxhi, edhe që farvejpe pas ka bo me Haxhaxhin Sejid ibn Musejib, rahimahullah. Përmendëm se ta njetën e vetë nuk i ka marë rogën prej qeverisë islamë në atë kohë. Ta njetën e vetë. Dhe dini se sa ari është ajo? 30.000 apo mbi 30.000 dinar. Mujnë me paramendu, lezër. Nësa një dinar është 4 presje 25 gram ari. Mujnë me paramendu se sa ari paskalon, dhe këtë gjumë se ka marë vetëm se ata kanë qenë zulumqar. Dhe se pej lutjes kër ka hi në burk, pej lutjes që ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka lutë Allahu subhanahu wa ta'ala në burk, i ka thonë, o Zot, maruj familjen time që mos t'jen nevojtar kur njëherë për mbretin, për sultanin. Mos t'jen nevojtar për parë të shtetit. Dhe se khalife ka qenë Abdul Malik ibn Marwani, khalif i cili i ka luftu shkijet, khalif i cili ka pas disa zullume, khalif me i gjimane e ehlisunetit musliman, nuk ka qenë qafir, por kjo ka qenë qëndrimi i djetarve të gjeneratëve të parët të muslimanve. Qifti i Sejid ibn Musejibit, rahimahullah, i cili nuk ka marë asë gjithë dinari, dhe pas ka lutë Allahum subhanu tëra në vazhdimësi që familjen e vetë Allahum mës talen të mvarur për tëre, dhe pas ka rujt tholat veçanta në shtëpin e vetë, vetëm e vetëm që të shpijes vetë, kur njëherë mos tjene vajtar për dikan. Ma dje, kur ka qenë në burg, kur i ka përgadit një ushqim, vajza e vetë, prej shpijes, aj, rahimehullah, është nervozu një dit me qikën e vetë, i ka thonë, shumë pas ke ba ushqim, e unë kam frikë, që mos t'ju hargjohen tholat juve të në shtëpi, e t'ju tjeni në vajtar për khalifën. E ju tjeni nevojtar për khalifën. Kjo ka qenë Sejid ibn Musejib rahimahullah. Tregon Imran ibn Ebi Talih al-Khuzai, thot, ka bo Haxh Abdul Malik ibn Marwani dhe ka ardhë në Medine dhe ka ardhë në gjami edhe ka pëlqy gjamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shumë. Edhe është rahatu dhe ka flet, ka ilul edhe mbra pas shque. Prej gjumit edhe i ka thonë njanit prej punëtorve të vetë, shko dhe thirrmë një dietar të më tregon hadithe. Dhe nuk ka pas në xhami vetëm se Sejid ibn Musejib, i cili pijamis s'ka dalë kur. Dhe ka shkuar i ka thonë Sejid ibn Musejibit, khalifja është çuprë i xhumit, e të kërkon ti me i tregu hadithe. Dhe i ka thonë Sejid ibn Musejib rahimahullah, mali ilei haja. Unë s'kam nevojë për ata. Wa inna hajatahu li ghayri lëgajru mëkdhjetin, nevoja ime për ata është e pakryme, s'ka mundësi e në nakry nevojen. Pandaj, shko të regoj e khalife se s'kam nevoj për ta dhe nuk vitaj. Dhe kur ka shku i ka të regoj, i ka thonë, kanë e këthir, ka thonë e këmë thirë Sejid ibn Musejib, ka thonë mëse këshë e thirë ata. Nga se ka pas një njari me ta. Sejid ibn Musejib, hasmin e ka pas me khalifen, a e dini pse vëzër? Në kohën e sodit, vajzat njerëzit këshirin me japë mi dhonë në për pasunika, po? Vajzat e veta njerës këshirin me dhonë në për njerëzit që kanë pasurit madhe, në për miliardera dhe milionera dhe dëngjashme. Por Sejid ibn Musejib hasmin e vete ka pas me khalifën se vajzën se ka dhonë për velidin. Abdul Malik ibn Marwani e ka lip vajzën Sejid ibn Musejibit, e Sejidi se ka dhonë. Edhe ka hongër qitek, para gjithë njerëzve, por së është dorëzue. Nuk e ka dhonë vajzën e vetë. Për i frigës Allahu subhanu tala që mësket mishasi me zullum qar. Nuk e zbatu fjarën Allahu subhanu tala, wa la tërkenu ila lëdhina dhalemu fëtëmësëkumu në narë. Mësë anoni ka ata që bëjnë zullum, e t'ju gëdët juve zarmi i gjëhenemit.
E vëllazër, çka është argumenti i disa njerëzve të cilët në kohën e sotit një ashtu përkatësohen te Said ibn Musayyibi? Vëllazër, mjekën që e kina na e ka pasur te Said ibn Musayyib, kapuçin që e kina na, ka kapuçi i Said ibn Musayyibit, vëllazër. Marrësh që kapuçi më përzi me zullumçar dhe me taguta. Keqësh, çka kanë thënë njerëzit Allahu subhanahu wa taala? A nuk ka ardhur koha që muslimanët më qelsin të veta dhe më pa realitetin se kanë duhet më ndjek njerëzit? Dhe si duhet më kon hoxha? Dhe çka është interesi i muslimanëve? Dhe ku është interesi i muslimanëve? Said ibn Musayyib gjatë gjithë jetës vet ka refuzuar hollat e sultanit, ka refuzuar martesën dhe biçasirën me sultanin, ka refuzuar fetvati e vëllazër. Dhe kanë lut njerëzit, e kanë lut. E kanë lut njerëz, madje janë kërcënuar njerëzit. Saqë ki i dërguar i halifës i ka thënë vallahi mos bekon që s'm ka çumë halifja, ta kisha marr kokën e kisha çu te halifja. Edhe kështu e në konë zullum qartë, normal. E kësha marrë kokën tonë, e kësha që të khalifja. Një po e në ka urdnu me usilë një me tyje. Nga se e kanë pas dronë. Said, ibn Musayyibit, rahimahullah. Po ashtu, kur ka ardhë djali Abdul Melikut, Walidi, në Medine, ka kërkua një djetar dhe kanë gjithë prapë Said ibn Musayyibin, nuk ka shku Said ibn Musayyib, si kur që ka pas zakon, ka dashë mi bo, diçka. E kanë lutë njerëz më të madhe, dherisa është qëtësue Walidi dhe nuk i ka bo kur gjo. Po ashtu, ka ardhë nga Malik ibn Enes, nga Imam Maliku, rahimahullah, dhe kene Umar ibn Abdulaziz, la e këdhi bi kada, se Umar ibn Abdulaziz nuk ka gjikun në një gjikim, vetëm se e ka pyjtë Said ibn Musayyibin, rahimahullah. Ndëse ki ka qenë prej djetarëve, vetë, Umar ibn Abdulaziz ka qenë vetë djetarë, andaj dhe ka pas lidhje me ata, ndëse me tjertë, asë njëherë. Andaj dhe zërë, nëse aji nuk e ka dhënë vajzën e vetë, kharifës, a e dinë kujnë e ka dhënë, Allahëzër? E ka dhënë nëzansit vetë. Ibni Abi Wada' ka qenë nëzansi i Said ibn Musayyibit, rahimahullah. Nëzans i ngusht, i afërt, fukara. Një avë ka mungue prej dersit në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga se i ka ndru jeta. Mas një avë, kur ka ardhë, e ka pyjtë Said ibn Musayyibit, i ka thonë ku ishe? O Ibni Abi Wada' ka thonë në kafte gruja, e isha i zant në shpe, në pun të shpijës. E i ka thonë, a gjetën e i gruë, mu martuë? Ka thonë, ja, kush më jep gruë muë, si ka mas ditë dërhemune, kush më jep mu gruë? Ka thonë, a do mu martuë? Ka thonë, pa do mu martuë. Ka thonë, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ta bona, një qa, vajzën tebe. Ditë do shmitar, në gjami më njëherë, një qa. Ska nevoj me thirë qaje, torte, të shpija jo iqë, që thimi njerë? Një qaja ka bo, vajzën e vetë. Ka thonë, a du më martu po? Thotë, fe tërë tu, ku jëmë quë me pekzimit madhë. Thotë, asë menën se ku posë më martu e, edhe i mërzit të konë, në zonë si i vetë, i cili dy dërhem si ka posë. Këto kanë qenë vëllëzër djetartë, e ati zamanit të cilët kanë ditë me kanë me bo mi qasije. Vëllëzër ka posë frikë Allahun subhenu talë nga se ka eduku e vajzën e vetë. E ka eduku vajzën e vetë dhe shtëpinë e vetë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo vajzë babgjysh e ka pas Ebu Hurajrën radhiyallahu anhu. Këto njerëz e kanë ndëruar diturinë. Andaj dituria i kanë ndëruar vëllazër. Andaj i përmendim në kohën e sudit na. Andaj na nuk gjejmë hadithet e Ebu Hurajrës vetëm se njëri më i dishëm për hadithet e Ebu Hurajrës ka qenë Said ibn Musayyib rahimahullah. Walau anna ahla al-ilm sanu sanuhu lasanahum. Andaj poeti arab ka thonë, me kanë që djetarët e kishin rujt diturin, e të jetët kishin rujt ata. Mirë po, ka shumë prej njerëzve të tilë, të cilët ka mësu diturin, nuk e ka rujt diturin. Andaj nëse njeri nuk e rujt diturin, duke e rujt nderin e vetë, duke mos ushit, duke mos marë prej korupcionit, duke mos marë hedije, dhuratët të cilët në brendin e vetë, shpesh herbartin, erën edhe domethanjen e rushvetit, kështu në këtë mënyrë këta njerëz e pas kanë rujt. Thot Ibn Abi Wada' u gëzova me gëzim të madh. Thot dhe shkova në shtëpinë time, mbrëmje. Thot dhe mbrëmje, tu në shtëpi, tra ketë nder dikush. Tra ketë nder dikush. Thot dhe i thash kush je? Tham tha jam Saidi. Thot më shkoj në rmend. Për çdo Said në Medinë që jeton, më pasum shkoj mendja kur një herë te Said Ibn Musayyibi. Pse? Se Said Ibn Musayyibi vëllazët nuk ka dalë prej xhamisë
edhe prej shpijes kunjer me vite. Përmendojmë se 40 apo 50 vite, ai është falë në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në safin e parë. Thotë, më shkoj me një në çdo Said, për pos në Said ibn Musayyib. Dhe kur ashtë e derën, Said ibn Musayyib dhe një grua e gjatë, ka qenë me një kapë, mbra pa ti. Thotë që vajzën time, mere gruën tane, thotë edhe që mësë të mbetish vetë. Thotë kur hini më rinda, vajzë e vetë, prej marës, vali vanës. Kur hini shpi, prej marës, rënë tokë. Nga se kanë qenë njerëzit në derit dhe të marës. Thotë kur e posh ata, e thira në nëmteme edhe kujshit, i thira dhe e përgatitën, më thanë në eme, mas tre ditve kime hime ta. Dhondër, mas tre ditve, jo tash, që ti largohet marje, të rinë me njerëzë, dhe dresa mësot, në shtëpinë e vetë. Thot dhe u bon, një muj ditë dikun nuk më shkue në mezhlisin e Said ibn Musayyibit. Kër shkue në mezhlisin e hoxës, thot më pyti, si është a njeri? Që shumë tha, si është a njeri? Thash, mirë është, alhamdulillah. Më tha, nëse nuk e gjenë mirë ata, fel asa, shkopin e kije. Kështë një kënë bëtë rëbija, vëzër. Problemet që lindin në mesin e muslimanëve sot, kur e nxjerrin vajzën, edhe kështu me radhë, ndodhin në shumicën e rasteve kur ka dikush i prish ato. Koft kushike, koft televizion, koft dramat ndryshme, koft serialet ndryshme, koft modelet ndryshme që marrin njerëzit, i prishin. Se kur që i përmendëm në dersin e para kalum për rastin e muslim e Khaulanit, kur kushike kishte prish ngrun e vetë. Edhe në këtë rast, në mësë miri është njerëju me menagju problemet para kohës. Mësë miri për njerëju është me menagju problemet para kohës. Për ndaj tha, Said ibn Musayyib e kishte eduku mirë, vajzën e vetë. Wa illa fal asa, nëse jo, atër shkopin e kje. Që mësë midon krah. Nga se kur gjenë krah, atër ndodhin edhe problemet. Për posë nëse nuk e ka ndo një burë shizofren. Aja është mesele tjetër. Për posë nëse nuk e ka ndo një burë që është shizofren. Pra, në këtë mënyrë, Lazar. Kështu, i pas kanë martu vajzat e veta dhe kjo të bukon shembull tyre e muslimanit. Duke mos shiku postin, emrin, namin, pasurin. Por e kanë shikue këto njerëzi atë qka është Allahu Subhanahu wa ta'ala edhe pas ka gëgzu një rëbë të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Andaj, Lazar. Për shak krenaris që pas ka pas Said ibn Musayyibi, pas ka gjetë shpesh herë dhe mundime, shumëta. Edhe sprova. Andaj, Lazar. Mujni me gjithë, në kone sotit janë shkru me libra të veçanta El Mumtahinun, djetarë që janë sprovue. Libra 800 faqe i ka, djetarë me numër të madhë, prej kohë se lefit deri në kone sotit, El Mumtahinun, njërë që janë sprovue. Prej sprovue në ka qenë edhe Said ibn Musayyibi. Andaj vëllezër, në kone sotit mujni me gjithë njërëzi, që argumentohen për menhegjin e vërtet se kur nuk sprovohet njërju. Por e vërtet është e kundërt, mujni me këta. E vërtet është e kundërt, ata njërëz që sprovohen, janë edhe më afër Allahu subhanahu wa ta'ala. Ata njerëz që sprovohen janë më afër Allahut subhanahu wa ta'ala. I tillë pas ka qenë edhe Said ibn Musayyib, ku djali i Aqes vet, guvernatori Abdul Malik ibn Marwanit, e pas ka dënuar, e pas ka rrehë edhe çdo gjë pas ka bërë me ta, prej persekutimeve vetëm ja marr bej'an, besën e nuk e pas ka dhënë. Said ibn Musayyib nuk ja ka dhënë. Andaj vëllazër, duhet të ditë një gjë. Se kjo puna e bej'as, edhe pse të na shumë pak dhijet, nuk i jepet të lifarnjerit, nuk i jepet zdo njonit për njerëzve. Ajo është me dhonë loqken e zemrës tane, loqken e mundit tanë. Andaj besimtari lojalitetin e vetë, mundin e vetë i ebë dikujna që e meriton, edhe hec islami për para, e nuk i ebë si stilit njerë. Nuk i ebë zdo njonit për njerëzve. Andaj nuk e shetë mendjer e vetë, nuk e ebë trujnë e vetë me qira. As mundin e vet, as nderin e vet, as rrethin e vet, dhe sin dhe që i ka. E Said ibn Musayyib, Allahu ka qenë i till, i ka duru gjitha, e kanë qitë në pazar, e pas kanë ullë nga marka e prapa, i pas kanë mshu para njerëzve në pazar, një pas Said ibn Musayyib nuk kanë qupej. Dhe kjo është shembulli i vërtet i dietarit, i cili e bartë në bisupet e veta, sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj nuk pas ka pranu kur njerë prej khalifeve. Në burg e pas kanë shtije, Asim ka pranu deri se ka ardhë letra prej Abdul Malik ibn Marwanit deri të guvernatori vetë,
se une e njoft kush është Sa'id ibn Musayyib, lëshoni ato. Edhe kanë lëshuar. E njoft kush është ai, dhe nuk është rrezik për shtetin ton, por është njëri i cili nuk lëshon pej kurrë. Vazhdo dini se zullumqart e kanë një rregull. Edhe kjo ju bën dobi inshallah njët. Zullumqart e kanë një rregull. Këta që i marrin njerëz i rrehin, edhe i përsekutojnë. Edhe i çojnë me zarrë pranuese ende. A njëri cili pranon, mojni me këta, a njëri cili pranon, diçka, mos mendoni se kalon më letë. Kjo ka qenë regullat që i kanë ndjekë se lefi në atë kohë, dhe këto regullat mbra pa shumë prej mafiajve i kanë marrë, në kohë nësotit, i zbatojnë ata, kur njëri ju dorëzohet para batilit, mbra pa që ka vjen në mendjen e inspektorit, atë zdoherë vjen ajo se ki, ala ka që ka me të regua, ala ka që ka me lëshu pejkë. Dheri sa, sikur që kanë thonë se lefi, irxhaja e ka lënë fen, e Allahu subhanahu wa taala sikur çorapet e grave. Çështë mendon me të lënë ti? Me të bëj çorap grave. Te i dukshëm. Andaj nuk bëmë shupej. Dhe ajo logjikë është katastrof. Ajo logjikë është logjik katastrof, sikur që gjejmë në kohën e sotme njerëz të ktill, të cilët bëhen vegël dhe marionet e dikujna, edhe kankorit, edhe kapuçin, edhe hoxhallokun, edhe islamin, edhe mjekrën, edhe fizionomin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ulën me njerëzit më të fllit si përfaqen e tokës. I koritin këto sende. Dhe vallahi, mjekra, edhe kapuqi, edhe fizionomia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe hoxhalloku, s'ka të bëjë me ato njerëz. As s'ka të bëjë me zullumqarin kur ulët, s'bashku me ata. Prandaj, Sa'id ibn Musayyib paska të qëndrua edhe kur e paska pa, djali axhës vetë, sa i nuk lëshon pej, kanë vërtetue me rastin kur ja ka qenë letrën halifja, i cili nuk ka pas një ori prej Damaskut, i ka qenë letrën Medinën, ka thonë, lëshoj ata se me shtypjen që ja ban Sa'id ibn Musayyibit, ai vetëm se e shton krenarin, e nuk ja pakson. Me shtypjen që ja ban Sa'id ibn Musayyibit, mos mendo se ka me lëshu pej, po ai vetëm se do t'i shtohet krenaria më shumë edhe më shumë. Edhe kjo është e vërteta. Edhe vetëm në këtë mënyrë, besimtari ka mundësi me shpëtuar ndonjë edhe në herët. Po ashtu, ka qenë prej muslimanve që i pas kanë bëhë hizmet shumë islamit edhe muslimanve, andaj kur kanë vdekë Abadilet, katër sahabik, Abdullaha, Abdullah ibn Abasi dhe Zubejri dhe ibn Omeri dhe Abdullah ibn Amri, sara lë fikhu ila gjemi il Budan. Fikhu është përndanë gjitha vendet. Që që në Mekke ka qenë Ata ibn Abi Rabahu që kena folë për ata, ka qenë i zi. Në Jemen ka qenë Tausi, nuk ka qenë Arab. Faqihu i Yamamës ka qenë Jahje ibn Bikethir. Faqihu i Basrës ka qenë Hasan al-Basriju. Dhe i Shamit Mekhuli dhe i Mekkës Ata el-Khurusani, illa l-Medine, për pas në Medine, ka qenë Sa'id ibn Musayyib dhe ka qenë bëjmë adhë për e tëra. Dhe ka qenë djetari më i madhë. Andaj vëllazër, kur paska kalu e 75 vjetë, edhe një hizmet të madhë që paska bon islamit dhe muslimanve, atëher edhe paska ndru jetë, në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas një smundje të madhe. Ju salli dhuhur, thot transmetuesi, kum dëgjue në drek duke lezue wa shemsi wa duhaha imaan mashayn, duke ba dhe në këtë mënyrë edhe pas ka ndruar jetë, pas ka shkuar te Allahu subhanahu wa taala, elusim Allahu jalla wala ti Allahu subhanahu wa taala të mundson në kohën e sotit kemi dietar se Sa'id ibn Musayyib. Elusim Allahu subhanahu wa taala ti Allahu jalla wala të takon me ata në xhenetul firdaus. Me pejgamberin me shehidat dhe me Yesemir. Edhe të takojmë Allahun subhanahu wa taala, të tashojmë fytyrën e ndershme të Allahut, e të pim nga dora e ndershme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.